Në vend që të jenë brenda në klasë, nxënësit e shkollës fillore Njegosh në Idrizov po vazhdojnë të protestojnë përpara objektit të shkollës. Ata nuk dorëzohen nga kërkesat për hapjen e një paralele në gjuhën amtare shqipe, sepse kanë të vështirë të mësojnë maqedonisht. Prindrit thonë se shkolla ka mjaftueshëm vend për të hapur paralele shqipe dhe se nuk është e nevojshme që fëmijët i dërgojnë në shkollat e tjera. Na po kërkojnë këtu shkollën me Najqil, po dojna me pas shkollën tonë, kjo nxënësat fëmijët e tuan që s'kanë të rinë pesën këtu, po mësojnë pi pesën pi qojnë me janë shkup, janë në Gjancë, dhe në Gjancë gjenë s'ka shumë, dhe gjenë kanë mi prëzon pi a gjetë, edhe që ashtu që fëmijët tuan që s'kanë ku me mësu. Fillimisht, a na të e pas shkollën tonë, këtu, sa bale hajtë që po mësojnë Macedonët, a ma mas ditë është e lirë, kja, që pa qëjetër do të me kanën, më qelën shkolla, këta thonë, jo këton, jo s'ka ven, jo ka ven sa dush. Nuk ka vullnet me qelë shkollë në problemi. Gjuhë antare e ju një nuk ju pëlqen me mësu këto. Para tre viteve, Komuna e Gazibabës refuzoi kërkesën për hapjen e paraleleve shqipe në këtë shkollë. Më pas mori vendim për ndërtimin e një shkolle të re në këtë fshat ku do të mësonin të gjithë fëmijët e fshatit, vendim i cili mbeti vetëm në letër. Ministri i tanishëm Jeton Shaqiri ka paralajmëruar se shkollën do ta vizitojë të njëjtën për të parë se si mund të zgjidhet ky problem, por kryetari i Gazibabës Boban Stefanovski para disa diteve tha se shkolla nuk i plotëson kushtet me arsyetimin se aty mësohet me kapacitet të plot në dy turne deri në orën 16. Për këtë, ai pret që Ministria e Transportit t'i kthejë përgjigje për iniciativën e ndërtimit të shkollës së re, për të cilën ka propozuar lokacion.